Dhimi i vendas ka filluar të gjallërohet dhe shumë shpejt do tjetë tepër konkurues, jo vetëm në tregun vendas. Në bashkëpunim me aktorët kombëtar, lokal dhe partnerët ndërkombëtar, bashkia po punon për strategjinë e nxitjes së investimeve në tre fusha të shërbimit turistik: agroturizmit, turizmit historik, turizmit bregdetar. Kësaj bashkangjitet investimi lokal në fushën e arsimit profesional. Nga vendodhja, Fieri mund të quhet një nye kombëtare, në lidhjen e jugut me pjesën qëndrore metropol të Shqipërisë. 120 km larg aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza, shumë pranë porteve të Vlorës dhe Durrësit. Rrugët dhe infrastruktura kanë fituar një dinamik zhvillimi. Ky qytet po shkon drejt një qendre urbane të dizenjuar me dashuri për vetë dhe nga vetë banorët. Rrugët urbane përfshin një rrjet prej 90 km. Sot, shëtit në për rrugë që dikur nuk ishin as rrugica. Qyteti pret të dekorohet edhe nga statujat që vijnë nga tradita e hershme, nga Apollonia e lashtë. Fieri ka një sipërfaqe prej 94.100 metër katror gjelbrim. Është kënaqësi të jesh natën në Fier. I lodhur nga një ditë ngarkuar pune, krijon mundësinë e argëtimit. Ekonomia fierake zë 12% e ekonomisë kombëtare. 85% e naftës në vend prodhohet në këtë rajon. Rajoni disponon 17% të sipërfaqes totale të tokës në nivel kombëtar, 62% e së cilës ndodhet nën ujë. Prodhimi bujësor garanton 50% të GDP-s për të gjithë rajonin. Sektori agrobiznesit siguron 22% të prodhimit të drithrave, 14% të produkteve të mishit, si dhe 14% të prodhimit të qumshit në shkallë vendi. Për vendodhjen dhe asetet natyrore në fushën e energjisë, naftës dhe gazit, ky rajon ka për të qenë për shumë kohë lakmuar nga kompani vendase dhe të huaja. Sapo është privatizuar një nga ndërmarrjet shtetërore të nxjerrjes dhe përpunimit të naftës dhe gazit, Armo, duke i kaluar një kompani amerikane. Kompanisë si Alp Star punojnë me standarde ndërkombëtare. Ato janë futur edhe në tregun europian. Fieri ndodhet në mes të fushës së Myzeqes, që me të drejtë është quajtur hambari i Shqipërisë. Në fushën e agrobiznesit dhe prodhimeve ushqimore, operojnë në shkallë kombëtare disa kompani, mes të cilave Vaj Fjol dhe Mulliri i Art. GDP-ja për frym popullsie është nga më të lartat në shkallë kombëtare, pasi ekonomia lokale prodhon dhe është një nga pikat shpërndarse të tregtisë me shumicë për jugun e Shqipërisë. Banka me reputacion ndërkombëtar dhe institucionet të tjera financiare ofrojnë shërbimet e tyre, veprimtaria e të cilve ka ndikuar në specializimin e burimeve njerëzore. Këto asete financiare kanë tërhequr vëmendjen dhe të një kompanie franceze, e cila ka zgjedhur Fierin për ngritjen e një rrjeti supermarketesh të qendrës tregtare Univers, i dyti në Shqipëri pas Tiranës. Pas viteve 90, si në të gjithë Shqipërinë, ky qytet vuajti zhvendosjen e pakontrolluar urbane. Zonat të tëra u vetë ndërtuan pa një sistem planifikimi. Ndërkohë një pjesë e zonës industriale doli jashtë prodhimit, në kërkim të teknologjive dhe tregjeve të reja. Lindi nevoja e planifikimit të tendencës urbane dhe zhvillimit të qytetit të të ardhmes.
Brenda 3 vjetëve nis procesi i hartimit të strategjisë së zhvillimit. Objektiv kryesor është hartimi i planit të përgjithshëm rregullues dhe plani i zhvillimit ekonomik lokal. Partnerët e bashkisë, Koplan dhe qeveria holandeze, u gjendën pranë në këtë proces. Viti 2008 përfundon plani strategjik i zhvillimit dhe plani urban i qytetit, aprovuar nga Këshilli i Rregullimit të Territorit të Republikës. Ky proces ndryshoi mentalitetin e komunikimit të qytetarëve me pushtetin lokal, nëpërmjet fokusimit në investimet reale të nevojave komunitare. Sot, Irakët janë pjesë e ndryshimit të qytetit të tyre. Ky është fillimi i një ëndre, që çdo ditë nga pak po bëhet realitet. Në këtë qytet, asnjëri nuk ka kohë të ndalojë të shohë çka ndodhur. Tashmë u krijuan mundësi dhe hapësira të reja komunikimi. Aplikimi i modelit të planifikimit urban i dha hov biznesit vendas, sidomos në fushën e ndërtimeve, që janë krenaria e qytetit. Pjesë e qytetit të ri janë bërë zona që dikur nuk ekzistonin si pjesë e tij. Një nga modelet reale të planifikimit urban bashkohor është kompleksi Apollon, tashmë i kthyer në një ekspozit, ku mund të shohësh qytetin e të ardhmes. Pikërisht këtu u realizua panajiri i parë kombëtar urban. Në raport me televizionet dhe radiot private lokale, thjeri mund të renditet ndër qytetet mediatike. Me projektin për një qeverisje më të mirë urbane, bashkia ka ndikuar cilësisht në marrëdhëniet e publikut me median. Shërbimi shëndetësor numëron një spital civil, një spital pediatrik, tre poliklinika dhe një rrjet ambulancash dhe konsultoresh. Tashmë ky shërbim është zjeruar dhe nga investimet private të realizuara në qytet. Sot, Fieri është një nga qytetet që do dhe konsumon teknologjinë. Përveç shërbimeve kombëtare si telefonia e instaluar dhe mobile, interneti është hapësira e re e kërkuar çdo ditë nga komuniteti. Ky realitet urban, me iniciativën e bashkisë, shumë shpejt do të kthehet në një standard social urban ndërtimi. Ai do të shpërndahet në çdo pallat të ri të ndërtuar. E ardhmja premton një treg bashkohor të teknologjisë së komunikimit. Një nga qendrat më aktive në fushën e artit, e sidomos në atë të aktrimit me trupën e teatrit profesionist, tashmë me traditë në nivel kombëtar. Jetës artistike ja shtojnë ngjyrat e gjalla edhe artet figurative. Biblioteka, ndër të parat në vend që përdor sistemin e fondit të hapur të librave dhe mjeteve të komunikimit elektronik. Bashkë me shkollën artistike, këto institucione japin shpirtit fjerak dhe veçanërisht të rinjve mundësi të shumta për të pasuruar me ndjenjën e së bukurës. Çdo vit organizohen njësër aktivitetesh kombëtare dhe ndërkombëtare, si java e trashëgimisë kulturore dhe festivali Apollo i aktrimit, me pjesëmarrjen e trupave shqiptare brenda dhe jashtë vendit, mishte sofrës ilire dhe panajiri kombëtar urban